se rivjen janari. A e kemi dikun jehona sopin me janara të sardhë, pra pa vi. Ja, zguzhojm gojnë, se na blokon. Ka nge atë sardhë dhe janar, po më duke se ma herë se këna nishëm, janarin që është i vështirë, ose ndoshta jo, këna nishëm. Kemi pas krejt mujt e vështirë. Jo, përbe se kemi nishëm, bile besoj që janari edhe njëni prej mujve që unë e konsideroj shumë tron, është qeshori, koriku. Jo, milot. Po, se dush me mledh pare për deti. A, diaspora, tash, po na. Gjallë tjeta, pak. A, po. Tash të ski shasi, që akum fajnë që ski shasi të. Ok, po, mire ki. Për mu, që, për mu janari, është për se cilin. Edhe janari, edhe marsi shumë. Edhe marsi, është këgja i gjatë. Plus edhe ndodhit krej që andodhin atë, të arenujnë edhe ma shumë shtegun e jetës. Po. E? Po. Marsi, këta, ki po, dhe kongë, sërish vjen marsi, sërish vjen janari e këngëtare sopi. E u që kësë shumë dodhi në mars, shumë ditë të vështira për popullin shqiptar. Edhe ftoft, gjithsesi, po dhe janari shumë i ftoft. Edhe janari mbetet një historinë e të gjithve, besoj edhe të diaspora ju në dashur. Sa ka qenë janari gjatë për juve? Allah hile. Ajde, ju e i pari i cili kyqeni, do të afitoni edhe një pakët të nimi të vës, e di që se cili prej jo shë ka, po pse jo me jo vazhdu edhe jetën, a? Atë jenë në diaspor, pa që të pako nuk mundet kërkush me funksionu, ose nuk mundet me muajt lidhja të dura me Kosovën edhe Shqiprin, Maqedoninë Veriore, Malin e Zi, e tjerë, me gjithë shqiptuarët ku do që ndodhën, pra në sëslat shtetë e Lugin, prëshemet vegjë, u janë asë më stjarojmë, ose Big Brother. Big Brother ati kemi atja, gjithësëse 24-7 i gjeni edhe tek Nimi TV. Big Brother ato në të dashtun. Tere që shë paralemre edhe gundja, dhe të klasim për janari. Në ashtë janari i gjatë edhe për ju, e di që në përshumë vene të Evropës, janari ditë jetë një muaj poshtu i vështirë, njëjtën ku, mos harojmë që një pjesë e Evropës i me rruga gjdo jopë. Që që nështë është diqka ma lecu se sigurisht se për ta, kjo fakt. Hajde, e kemi dikon lidhe? Po, e kemi, po besoj dhe telefonuës një parë që e inkuadrojmë. Zëtri Baza e mësë është? O, mo, mësë kishë një Zëtri Baza. Për shëndetje? Zonjë kësaj radhe, për shëndetje? Apo nga dëgjën, zonjë? Provëm nga dëgju vetëm në vërmjet telefonit, kjo është mënyra e komunikimit e vetëmja. Jo për mes ekranit. Jo. Alo? Se mesim të në ditën të bo, alo. Alo? Ashtë nga Kosova, dikur që telefonon? Ja, nga Kosova, më slajmëran, e kini rubrikën diaspora thret. Edhe javën e kalume, kemi pos një problem t'il. A mon jo ku, vetëm për i diasporës të në, ju lutëm, që se kini pak konsiderat. Alo? Një shumë në këta. Përshëndetje? Alo? Po, alo. Përshëndetje. Si jeni? E mirë. Kush për lajmërot? Alo? E Sebi. Sebi, a jetu në angu për mes... Alo? A jetu në angu për mes ekranit, a jetu në angu për mes telefonit? Për mes telefonit. Jo, s'ki nevoj me përdor ekranin. Veç ekranin. Po, veç me telefon. Sebi, apo në atë gjënë mirë? A kini telefonu ma herët apo jo? Ashtë mirë. Ashtë hera parë? Po në herët. A kini fitu ndo një hanimi TV? Hajde Sebi, jepi pak zërë. Gjej valë, Sebi, janari. Ka problemet janari. Po më duke që edhe Sebi paska problemin e njejtë, api shë. E përshëndesim Sebi, po presim një ditë tjetër të nga telefonash, kur dhe që ka internet më të mirë, kur dhe që është në shtëpinë e saj, sepse tha që është jashtë, e po presim tjetë telefonuës të bëjmë pjesë e orës 7, janari, acari. Edhe përse s'ka pas shumë acar, tash. Jo, për shumë acari nuk ka qenë temperatura me minus 2 gradë, nuk është temperature toftë për janar. Këto ditë e fundit edhe ato temperatura e me të i provu, jo ma herët, këto ditët e fundit, java e fundit e janarit, kur s'po kryet, edhe nithërit. Acar financiar. Êshtë Klarita është në Gjermani, gruja, e dashura, dashnia. Edhe, dërisa të kyqim dikën, ishdalë në për markete me po qmimet.
edhe mui me thonë që na po ja kalojmë shumë e rritje të qmija sësa që është në Gjermani. Një rukull, për diri sa këtu mundet me kushtu 2 euro gjysh, 2 euro, atje 1.5 euro. Edhe ta kujtoj Milat që edhe atje e ngrit çmimet pak. Qa ashtu? Edhe atje e ngrit kanë qenë akoma ma lirë se 1.5 euro, 1 euro 5 cent. Tash e ngrit çmimet, edhe prap jenë çmimet ma të vogla se në Kosovë. Edhe pse e ngrit në Gjermani çmimet. Nuk po du me bo reklamu se diçka tilë. Një verë cilën këtu e blejm 7 euro, atje është 3 euro e gjysë. E njejta. Shu që logaritë... Po vetë, vezët, se di, du na me vetë për vezë, ta shtë ja qenë një farë liste kështu të qmimeve, të ushqimeve, edhe të shojmë. Hajde, a kemi dikon lidi, alo? Alo, kur telefonon? Së përna lejmë rrë. E kemi, kemi. A kemi, ja, hajde mëj. Po, përna pratë. Hajde, kush është? Përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Miluti këto? Përshëndetje. Kur telefonon? A i mirë? Mirë, falemderit, ju sjeni. Kush përna lejmë rrë? Jetoni nga Suedia. E, jeton si e. Jeton atësuar ka qenë edhe për ty kujanor, atësuar financiar? Jo shumë. E kena menagju këgja mirë. Qyshe ke menagju? Qyshe menagjove? Por rrimen edhe gjithë dësën tjetër. Por rrimen përveç rrimës? A kemi e keq? Rrima ka konë. A ka qeni gjatë qështu këtë qysh ka qeni a 40 dhe të joni a jo? Po të nga këmë pak ma gjatë se të jo, këmë 48. Se pak ma gjatë. Ju këni pas një kolë pushim, besoj që fillimin e januarit këni pas kogja pushim, a, festat? Po, pushim u konë, se zakonisht, që që jam pushimet dimërore, po onë personisht këmë punuar. Shumë mirë këni bo. Për që atë arsye se këni një atësarin financiar, kështë që me punu. Po do me të pytë, rogat. Në Suedi, a e merë në baza javore apo në baza mujore? Ja, mujore. Mujore. Do të thëtë, paka shumë du të me menagju me mjetët financiarit cilat i merë në fund djetorit edhe du të me pasë shumë kujdes për gjatë gjithë janarit, apo? Po, edhe i marë më pak ma herët se sa... Se zakonisht rrugat në Suedi janë i marë 25 ose 27. Kjuq, për harësht rrugat. Do me thonë edhe jo 40 dite pas këtë janarit. Po. Bol gatë, bol gatë. Ka pos rritit të qmimeve, ullje, e di që në një pjesë madhët e Evropës, ka ullje të qmimeve? Përsa këmë vrej të në, dikon me ka 30% janë shtrejtu. Jënë shtrejtu? Oke, oke, oke. Gjatë prej vitit kalum është fjolla? Për posë rrimes që është dikon 300% ma shtraj. 300%? Ka problem. Më fajmë dire shumë. Po më duket që keni telefonu për herë të parë, apo se keni fitu këtë pakon e 1.000 TV? Po për herë të parë, këmë telefonu, këmë provu disa herë, pos nuk këmë arritë. E rëndësishme është që sot arritë, na telefonove, na japët informacionet shumëta, edhe një kostisht të keni fituar pakon e 1.000 TV. Për 3 muaj validitet, du të keni të ndën edhe ju e dini më mirë se si përdorët në 3 pajisjet ndryshme, vetëm mos haroni me na i dërgu të dhonat këtu në Viber. Numër e telefonit, email adresën edhe adresën ku banani? Në Suedi. Në Suedi. Javë të mbarë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Adje përshëndes të mbarë. Qao, qao. Atër ishte një telefonues nga Suedia dhe u informu paka shumë për atësarin dhe janarin në Suedi, po si ka qenë janarin në vendet të tjera evropiane, i kemi telefonues shumë që bëjmë pjesë rubrikës tonë nga vendet të ndryshme, pra diaspora të rret, jo Kosova të rret, edhe na informojnë rrëth janarit, sa ka qenë një gjatë janarit për juve. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë dita përshëndetje. Mirë dita përshëndetje. A Gjafaz Lesit kemi? Mirë, falem dirit, po jo? Se jemi me shëndet? Mirë, mirë, po kalujem si në grëbet, ma. Po, atë karua gripe, a jeftofa? Jo, mirë, kretre, unë kry vjetë në 2022, të në tana, kënë fojnë shoda, ma. Nuk përseritën. Nime na vjen edhe gripe pak ma vonë në Kosovë, së që denë.
Mare juve. Nuk po dini me menaxhu me gripin, se nuk ju shoh edhe ju me gripin. Po as me janarin s'po di me menaxhu as me gripin, as me kurxhë s'po di. Me kurxhë si na të di. S'po vëni ju këto me na ndihmu pak, a disa përvojë ne keni fituar në vendet evropiane. Ja, nuk na dëni ju neve, na dëni me interes. Sona diçka të pak të mbile, veç më sona qysh me menaxhu. Do, a do menaxhu? Hajde tani mëna, ni mëna. Nëse merë rogën 1.000 euro, e i hargjet 1.000 euro, atër jenë humbje. Nëse i hargjet 950, jenë fitim. Do të thotë, vetëm 50 euro në rogën. Sa e me rogën, hargjet 10% doj ves. Gjithë, në fund vitit, e ki bilancin të sukseshëm. Qysh me abu kredi, sa Gjafazli? Kretë jena në për kredia. A, pasha, zote, kredit kartel, sa Gjafazli, qysh me abu. Ato nuk e kam qef kreditin unë se duhet. Në emision, Miloti e ndron lukun, Gongja e ndron lukun, kjo kredit është investim. Duhet me kredit kartela. Po, është investim, po. Do njëherë zbritjet për kapin, po, ju zhër, po ka zbritje. Vish një januar ka zbritje, januar i atësar financiar. S'po kemi. Januar i është për dikon kush jep, është shumë i shkurt. Po ajë si pret për me morë, si pret paret në kënë, të është shumë i gjallë. Unë i ka një herit e isha grusë, të isha pëmdu këti pari për vjetë dy herë në mujtë, se u dashke mja dhe pën të rrë rogat, e isha mërë dy herë në mujtë, duke këti pari, a ka vjenë. E për dikon është i shkurt, për dikon i gjatë. Po është i gjatë se ko për shumë pushime, është e vajnau e Krishtlindje, vetjeri, polirët një ku bukër e gjatë. Tani po bëhet edhe janari po duket që është i gjatë. Po pritëm ja fillu punës, po pritëm ja nisë aty në zërzavate, letran, pagesan, të pash. Një nëzorenin, përsa pa është i gjatë. Po, apet mirë, nuk është fërë i gjatë. Ma mirë është konë me konë, mos më duke i gjatë. Okej. Vërën si shneta. Po gogje, rogën me në gjuhë mirë, doj 10% gjdo mujë, ki me posë sukses. Që miljoti, miljoti, a jetë ishë i donë, miljoti, ka marë shumë. Që njerë me uftu e donë? Jo, gëmë, që e gjithë fazli... Benzina shumë shtrajë derivatet, nafta, që ka më që ishë asë nuk e di. Naftë, më duket. Shumë shtrajë. Atje, mirë bajtja veturës, 7 euro është me lja veturën, a gjithë fazli në Kosovë. 7 euro ishë bo. 7 euro? 7 euro. Unë me një euro gjithë se laj vetë. Po gëtë që ka 7 euro? Jo, këto, zëvërë që shkërë. Tu e ki 9 euro, është në aparatë edhe veç kur del të përderës tjetër, tu i vizlohë. 9 euro, 7 euro në Kosovë. 7 euro në Kosovë. Unë e kum ledzu, sa është e vërtet nuk e di në Kosovë, për një vitë, park platë se është dikon 2600 euro. Kosh? Sa është e vërtet, asë nuk e di. Parkun... Po, po gjithë ta është ashtu, ta është nëse e mendojmë, ma që fazlin, nëse e mendojmë, njëjtë është ta e farë puneve, që u bo pak e madhe, se gjithmonë një euro ka kushtu ora. Po, bile prezident, që fëse e lenë, fikë është ketë, me bu milion të mbitëm. Prezident edhe ma shumë. Ka 2 euro t'i kapë në orë. 24 orë, unë jam mitë gjithë qyteti, 24 orë kushtën 8 euro 50 cent për shtinë në garaj me parku. Ti e tonë aty, ata banor t'i kanë të regullume, shumë mirë këtë farë pjesë e po besoj. Unë e miluat i dhejsh kur t'vi një dit në Klanë Kosova, t'ja kërkoj dhe pare më më dhonë, se a i ka pare shumë. Miluat i Gjakovar. Nuk interesë. Miluat i Gjakovar i ka të palu me krejta, Gjafazle. Shumë. Krejt i palu. Krejt ka 2-3 milion e kena, më sarë. Jo, ka 2-3 milion e kena. Një politikonit. Veç që në gogja nuk i kena milionat, ju toni kene. O, i kena zemlën e madhe, i kena zemlën e postër, gjumin e boj mirë, qka përna duhet neve 2-3 milionat. Qaja është të sërja, qaja është të sërja. Gjavazli, falimderit shumë. Falimderit edhe ju, e nështë të mlejën, një kom të shuk, mi përshëndet. A jenë të nakësirë? Ismet ko po, valoj. Për me, bravo. Nësë jenë të nakësirë, përshëndetje. Telefon, edhe ata ju këshyri në gjithi për cilin, për nuk të irën. Në përshëndesi Smet Kopolla, Nasef Berisa dhe Sheref Berisa. Jemi 4, dalëm i pi kofet, gjithë, në nxes bashkë.
E pa që i shëndetin edhe shoqërinë e fortë. I përshëndesim këtë beresht ku do që ndodhen. Tung, tung, ka shumë beresht. Po dhe edhe krasnes. Edhe gasht. Edhe gasht, po. Ka dëfshi mirë, ju përshëndes juve. Shiheme. Po të anonim edhe veçanin telefonuas. Po të uve dhe një? Të që, këqëra ora. Po i ka do virale shumë mira i ka. Po me nëzi po i presë dhe në ato virale. Po shumë mira i ka. Hajde shpejt, shkujnë, shkujnë ma është janori gjatë edhe për juve. Hajde, kush është? Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, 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 përshëndetje. Hajde, Stuttgart, është janori gjatë për juve? Për besë janori, ja, që fëjnë atë sori janori. Këmë i shkurë? Asar, apo jo? Asar, asar, financiar. Bëllë mire pas në nëzirë, shto një komë në qitë, asar i financiari. Nuk e dija nëzira onë atë? Së di kushë nëzire, bre, asar financiar, kushë nëzire? Beni, beni, beni. Beni prodhonë. Të tila së gane. Janori për mu ka qenë shumë i shkurt. Shumë i shkurt? Pse? Që e buni ka të shkurt? Isha në përshime tri ove, isha pronë të portë i Kosovë, isha një tri detë shpejt kështu. Isha e u ktheva prapë, prapë do të vi për pavarësin e Kosovës me 4.000 shkurt, me 7.000 do të vi. Për përket janari për mu është i dhemë shumë. Pësa? Sot 23 vjetë që kemi dashur sa dikë malaj nga gjakatarat shkijë sërbë, e vrajt pashë në rrugën madhjetale Prishtinë, Mitrovicë, është një kohë që e dhemë shumë për mu e janari, vetëm e dhemë shumë. Kanë dhëtë shumë zarje në nërë. Shumë. Gjafarke, në guslime, Ogjë ta. Po dhe, se ogjë, ogjë pëtëm sa zonë. Kujtësa ogjë? Fërkisa? Po dhe. Okej. Po i maj vjetër sënë e dy qysh ogjë. Edhe mu ogjë për më tirin fëmija ta është dhe banesa, ogjë i milet. Edhe mu tete. Po tete dhe ku t'ja njëzim e thotë, është në dhije që e u kry. Pa im dhere shumë, të përshëndesim shumë. Bashkë në gjithë në këto momente në juve. Në Laka për këtë mërë e sa dikët, po së mujta me marë pjesë e do të më këtë dje, po për ndryshë me vanetë isha imë fërmumë, po pa tjetër a petë të gjithë dëshmove në avdi jeta se pojë me gjatën e ty në sa dhe kemë një një. Fajmë deri shumë të përshëndesim. Kalën i mirë, një ditë mirë. Tung, tung. Atëherë këtë përrapim fund diasporës. Janari. Dhe janari të japim fund nezër kismet, po ja bojmë natën e mirë, ka ora 12 natës. Si e si e? Muaj malkuarish, janari... Dhe që mësua në ka një matë një si vjen gripe.